Përkthehemi në studio dhe miqtë festivalit TIF Oda i kemi tashmë këtu, do bisedojmë me ta lidhur me shumë detaje. Për pagjumësinë tam do flasim fillimisht, sepse Sabedin Selmani, profesori i Universitetit të Tetovës dhe po ashtu drejtori i TIF Odës, festivalit të njohur tashmë që ka krijuar traditë dhe po mbahet për të 13-tin vit me radhë. Ani pse numër ters, ne nuk e quajmë ashtu, sepse sapo tha që sapo që për ne që njohim nga afër, investon shumë shpirt dhe ndjenjë për t'i ndryshuar fatin numrit 13. Mirëseerdhe sapo, mirëseerdhe Agim. Mirëseerdhe gjetëm. Mirësugjet. Sipas ju falenderojmë që na keni ftuar në studio, keni ndarë kohën tuaj. Faleminderit juve që keni ardhur nga Tetova. E dim që sot keni pas presin edhe i keni njoftuar të gjithë mediat se po vjen të hënën festivali, por ja dhe rasti këtu për t'i ftuar të gjithë në një festival. Por fillimisht të tregojmë pakës çfarë është TIF Oda për ata që ndoshta nuk besoj që e dëgjojnë për herë të parë, por që ndoshta nuk i kanë kushtuar shumë rëndësi për mbajtjes, për shemb. TIF Oda është festival i filmit që ne quajmë ndërkombëtar dhe e thirim shkurt TIF Oda. Është një festival që këtë vit e përjeton edicionin e 13, i cili në një farë mënyrë është zhvillu për mendimin tim në një mënyrë shumë të shëndosh, edhe një program shumë të begat. Ne që nga fillimi kemi pas një moto shumë të thjesht, se betejat duhet me i luftu dheri në fund, jo për me i fitu, por mos i humbim. Pra rështë se jetojmë ne në disa rrethana që nuk i kemi krejt kushtet, me thonë kemi kinema, kemi salat adekuate ku jepet filmi, ku shfaqet filmi, edhe atë një më shumë se 2-3, ne s'kemi asë një. E shfrytëzojmë vetëm qendrën e kulturës, e cila nuk është adekuate për këtë punë, me që thatë për ne është shumë e mirë, prapë se s'kemi zgjedhje tjetër. Është vërtet. Dhe kemi institucionin mas, institucione, në thoi za, disa, që janë furgonat e Sapqes. A është në mëmi. Institucione, nuk janë furgonat, ndo, për janë. Në kuptohet e se nga dëshira, që me zgjat aktivitetet, që mos me qenë vetëm një javë, që festivali zgjatën maksimum të ne një javë, edhe kjo është shumë bile. Edhe nga dëshira për me zhvillu aktivitetet edhe në periudat ndryshme, dhe nga pamundësia për me pat një salë në dispozicion, ne kemi kriju një farë mënyre disa furgonat, cilët e kemi shfrizu për gjithë shka tjetër për pos furgonit. Më shumë është diskutu në to, është dhe në fitmanë për vende rurale zakonisht, për shkak se tjerat e kanë atë mundësi. Është kënaqësi e veçantë me vizitu vende ku janë të harrume, dhe mi pa disa fëmijë që sinqerisht e përjetojnë shumë këndshëm, disponohen me atë që ne i vizitojmë. E di që edhe mua personalisht më ngjall shumë lumturia i furgoni, për shkak të dizajnit që duket shumë bukur. Dhe për shkak dy po, në fakt. Tani këtë me flutra kemi më shpesh që e shohim. Është më popullor, kështu si themi. Kur e shohin njerëzit këtë furgonin diku, dihet se Sabedini, Sapqja pra me ekipën e vetë, sjell diçka të bukur në qytet. Edhe kjo është... Më dhe se kretë fëmit kanë lojna që i mbajnë në dorë, unë kam një lojë që më shëtit. Shumë bukur. Kretë bota në katarota. Kretë bota në katarota. Agim Abdullavo është regjisor filmi, është edhe bashkëpuntori i ngushtë, jo vetëm i Agimit, po i kretë miqve artist. Është një bashkëpuntor shumë i mirë. Mirëseerdhe, Agim. Sajta dhe nuk do flasim për filmat e tu, po do flasim për filmat të cilët i kemi pjesmarës në TIF Oda. Fillimisht më thuaj diçka rreth angazhimit tënd, çfar punë bën këtu në TIF Oda? Realisht, para se të filloj, ne kemi një durat shumë simbolike dhe modeste për të gjemi, për kujdesin. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nga festivali. Po, fillimisht duratat njëherë t'i hapim, më pëlqejnë gjithmonë bluzat që bën TIF Oda. Kësaj radhe dizajnin kush? Metin Emini. Metin Emini. Një dizajner i ri dhe fantastik. Lumën e që i kemi. Duket, shumë bukur. I lumë të dora. Edhe këtu kam programin unë, kam po ashtu këtë çantën e bukur. Jam po ashtu fanse e çantave të tila. Kam plot, edhe nga TIF Oda. Edhe programi tani që në thot, dhurata tjetër për të gjithë. Atëherë... Ata që do marim pjesë, dhe me thënë, në TIF Oda nga e hëna. Dhe thënë, pa dyshim që kemi surprize dhe dhurata fantastike për gjithë filmdashësit, sepse, si zakonisht, festa e filmit në Tetov, apo festivali nërkomtari filmit në Tetov, TIF Oda, gjithmonë, është për kujdes, do më thanë që për posë lëramanis së vendeve pjesë marse dhe filmave të kjetë dhe kualitet. Kjo është një prej synimeve kryesore tonat, gjotë cilën e kemi bë edhe këtë vit,
Do të se i përket angazhimit tim, pyetjet cilën më parashtrove, ne me shokun tim, me vllahun tim Sapçen, do të thënë ka disa vite që bashkëpunojmë, ndoshta është viti 6 apo i 7 i imi që jam. E keni rritë, domethënë gjysmë të rrugës e ke gjetë Tifin. Po. Më thonë, gjithmonë ka qenë privilegjë dhe knatësi, sepse Tif Oda për mendimin tim është një prej ndodhive apo eventeve kryesore që ndodh në Tetov dhe të jesh aktiv dhe të punosh në një event të tillë për qytetin tat, unë besoj që duhet të jetë privilegjë dhe knatësi për gjithë kënd dhe padyshim që edhe për mua paraqet privilegjë dhe knatësi. Ne ashtu e kemi mënyrën e funksionimit, domethënë bëjmë shumë punë apo i bëjmë gjitha punët normal me ndihmën e miqve dhe shokëve. Këtë vit unë titullin e kam koordinator artistik dhe mirë po paralelisht me këtë ne domethënë japim gjithçka nga vetja, sa kemi mundësi dhe energji, domethënë që gjithçka të shkojmë barë dhe festivali të organizohet në formën më të mirë të mundshme. Si gjithmonë. Sepse 13 vite tashmë dëshmojmë për një traditë dhe dëshmojmë që jo vetëm që dini me bë festival, por e bëni më së miri, apo jo? Mendoj se ka edhe një hall tjetër, di si është si punë një fëmijë, të rrit deri 13 vjet dhe edhe nxorret më të mëdha e ke atë dilemë si me lën rrugë. Ashtu që është bërë pjesë e jetës. Në fakt, atë të s'duhet ta mendojmë fare, sepse këto dy vitet e fundit, sidomos Sapçet, edhe vjet e ke pasur një këshu, si me thonë, një të lodh shumë festivali, fillohet shumë herët me përgatitjet, shumë net pa gjumë, pa ngrën, më duket kërën në peshë. Po është normale, është histori që i Sizif përsëritet. Po mendoj se institucionet tona do të më rritë, më ndërgjithsu, me kuptu se disa çështje janë në nivelit më të lartë dhe do të më mendoj pak më seriozisht me shëndru me interes nacional. Dhe është që i takon politikës dhe palës tjetër, ne nuk merë në shumë matë, ne nuk mendoj me ndërtu repertorin politik. Që thonë, vlerët mbrenda kësaj ure lidhse, mbrenda kësaj kulture. Mendoj se kësaj rrëdhe kemi bërë një program shumë të fuqishëm. Nga njerë nuk janë filma që i bëjmë ne, ne duhet vetëm me i selektu edhe me ndërtu target grupe. Do me thonë, duhet me pat kujdes, me mendu nga fëmijë deri tek pleqt. Ashtu që kemi një program fantastike, programe metrazhe që ndahet në 4 kategori, cilat mund të flasë agimi pak më gjatë. Garën Balkanike njësë e kemi shumë veçantë, shumë interesante, përfestojmë Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maldzi, Sloveni, Bulgari, Turqi. Ndërsa programën Europiane e kemi pak ma speciale këtë vit, dhe kemi fatin, kemi filma, cilët kanë triumfun shumë festivale, dhe disa që presim me triumfun festivale më të mbaja. Ashtu që mendoj se pak ma holsisht mund të flasë edhe agimi. Po, për lidur me kategoritë dhe me risit, që mund të kemi ndonjë film, për shembull që jemi dakord që të gjithë filmat dëshirojmë që të shihen, të kemë publik, por me gjithate ka filmat të cilët ndoshta kanë korur suksese që të seki Sapçia në për festivalet nërishme dhe që ndoshta njerëzit janë kureshtar t'i shohen. Pa tjetër, unë mendoj, është mirë që të fillojmë me radhë, do me thonë, duke fillu nga kategoria e filmit të shkurtër, cila vetvetiu përbohet në 4-9 kategori dhe që kanë karakter garus, në më thënë kategoria e filmi të shkurtër artistik, filmi shkurtër dokumentar, filmi shkurtër studentor, dhe gjithmonë, ashtu si që potencoj edhe sabitimi, në më thënë, ne kujdesimi edhe për fëmijët e qytetit tanë, dhe gjithmonë e kemi në programe dhe kategorinë e filmi të shkurtër të animuar, bashkë me punëtori, e cila shoqërohet gjithmonë në mënyrë që fëmijët kenë mundësi, domethënë që ta shijojnë edhe ata festivalin dhe të mësojnë diçka të re, të njihen me teknikat e bërjes së animacionit filmave më të dashur për ta. Padyshim që në këtë kategori ne kemi filma pjesëmarrës në festivale me renome, të cilët ndoshta disa prej tyre janë edhe fitues të festivaleve të mëdha botërore. Dhe ne kemi privilegjë që di kemi në festivalin tonë dhe garojnë edhe në festivalin tonë. E veçante e kësaj kategorie është se do të mbyllim me një film shumë të veçantë nga një regjisor shqiptar, filmi cili nuk do jetë në garë, mirë po do e mbyllim me atë film për faktin të më thonë se bëhet fjalë për një film shumë të veçantë nga një regjisor shumë i mirë, si që është Izer Aliu, shqiptar me prejardhje nga Maqedonia, por që jeton dhe vepron në Norvegji, dhe
Qershia mbitort e këtij eventi është se aty, domethënë, rol kryesor kanë dy emra të njohur të kinematografisë tonë, profesori i nderuar Refet Abazi dhe Emma Andrea, një mjeshtre e aktrimit. Dhe besoj që domethënë do kemi një mbyllje spektakolare domethënë të kësaj kategorie. Kjo do jetë në natën e fundit, në të shtunën apo në mbyllje? Jo. Ditën e premte e mbyllim kategorinë e filmit shkurtër, po. Nuk e cekëm që festivali fillon nga data 23 dhe zgjat deri më datë 27, 6 ditë i bie. I cili ka një hapje dhe ka më shumë mbyllje. 29? Po. 23. I cili ka një hapje dhe ka më shumë mbyllje. Ah, më shumë mbyllje. Për shkak se ka më shumë programe. Ah, tamam. Atëherë, kritjava është e mbushur me shumë aktivitetin të tof. Lumë të tovare që i kanë afer, po mos harojnë edhe qytetarët tjertë, qyteteve tjera të vinë të jenë pjeset i fotos. Po të shqipë të gjithë janë të misardo. Se që aty do jenë edhe të huaj, do jetë Shqipëria, do jetë Kosova, artistë që do vinë aty dhe... Edhe më gjërë se vendet fqinje, po e mira e festivalit tonë është gjithmona jo që ne... Dhe më thonë, kujdesemi edhe për gjepin e qytetarve dhe hirjen për gjitha kategoritë e kemi falas. Dhe janë tëftuar të gjithë të interesuarit, dhe më thonë, për qëfar do kategorie që të kenë interesim, që të vinë të na vizitojnë dhe të shiojnë magjinë e filmit. Lokacioni, ku do të mbahen këto? E di që të lashi mëj madhe i sapë që si shte, ende nuk e kishë vendosur, dje Shkupja po të Tova. Një dilemë shumë e madhe, sepse zbëj fjalë për të ndruar institucion për qytet. Pse, sapë që? A, tani duket se... pikë dobet kam prej. Ja. Një formulire ne kemi edhe përgjithsin dhe njerëzve që na vinë na vizitojnë. Edhe në këtë drejtim kemi një borxh të madh ndaj Shkupi. Edhe mendojmë se njëri ndër filmat që kemi paksa më interesant në këtë periudhë është filmi Megalopolis nga Francis Ford Coppola, të cilin do ta sillim në Kinotek, por një ndër arsyet e saj është edhe që Tetova nuk i posedon këto kushte për më pak DCP edhe sallë adekuate për kinema. Andaj ky program nuk do të ngjeshet mas një program tjetër. Do të vazhdoj programa ashtu si që vazhdojnë, mbyllja e çmimeve, ceremonia e mbylljes, ndarja e çmimeve, shiojmë filmin fitues, zhvillohet një koktejl rasti dhe fillojmë për Shkup. Kjo do të ndodhe në Kinotekën e Maqedonisë në ora 22, ditën e shtunë. Më datë 28. Kur flasim për Megalopolis, për një ndërrisit më të mëdhajat këti festivali. Dhe veçanta e këti evenimenti është që Megalopolis është filmi më i ri i Francis Ford Coppola dhe premierën botërore, dhe më thëmë për herë të parë do shfaqet në Amerikë me datë 27, shtator, dhe 28, dhe ne kemi fatin dhe më thëmë që t'jemi ndër pikat shumë të pakta tjera të botës, ku këj film do shfaqet një ditë pas premierës kryesore që do ndodhë në Amerikë, dhe besoj që është kjo një e veçant e këti edicionit të tifozës, që se si jam kapim. Po, që më sakë. Ma, mirë të flasim edhe për filmat tjerë që janë në kategorinë e Europiane botërore. Po, jemi në 5 minutat e fundit tani. Unë desha të vazhdoj, dhe më thonë, me rath, sa i përket programës, dhe më thonë, përveç kategorisë shkurtër, ne kemi edhe garë balkanike, ku pjesëmarës kemi filma nga Kosova, Shqipëria, nga Bulgaria, dhe e veçanta e kësaj kategorie është, dhe më thonë se filë e hapim këtë kategori me filmin Heshtja e Sirenave nga Gazmend Nela, film që ishte edhe fitues në edicionin e fundit në Prifest. Bashk prodhima, po Kosovë, Zvicër dhe Maqedoni. Maqedoni, po. Dhe më thonë, shumica e filmave që i kemi në këtë kategori, dhe më thonë, është e përfshime si bashk prodhuese dhe Republika e Maqedonisë e Veriut. Pastaj kemi film nga Shqipëria, filmin Këtu Ballëzohet me Hijet nga Pluton Vasi, kemi filmin Okarina nga Alban Zogjani, pastaj në program kemi edhe një film nga Mali i Zi, Forever... Në fakt, këtu shoh më shumë Forever e Pashë, lexova këtu diçka Forever, ishte... Hold Your Peace. Okej. Edhe pas shumë shtete, Greqia, Serbia, Turqia, Ukraina, Malizi, Kina, Bosnia dhe Herzegovina, plot shtete, dhe me thonë diku 50 shtete i keni që marim pjesë me filma, dhe kjo është një wow. Në kombinimi struktural, dhe me thonë gjitha kategorive, kemi mbi 25 shtete që jam pjesëmarrëse në edicionin e sigurt. Në Tetov, të gjithë filmat, brenda një jave, brenda 6 ditve, apo do të shfaqen filma, sigurisht do ketë më shumë filma brenda një dite, nuk do ketë vetëm një film. Programet e ndara,
Më të rrit zhvillohen nga ora 11, pastaj nga ora 12 deri me pauzë deri ka ora 16 zhvillohet programa e shkurt. Pastaj vazhdojmë nga 19:30 me garën ballkanike, ndërsa nga 21:30 vazhdojmë me filmin ballkanik, me filmin europiano-botror, në cilin marrën pjesë disa filma që prezentojnë shtete shumë të rëndësishme si Italinë, me Matteo Garrone, Io Capitano, që e prezenton për Oscar vitin 2025. Këtë filma me histori, si që shihni, apo jo? Për bukuri. Më intereson karakter Garus ka festivali? Po. Garën Balkanike e kemi në, edhe filmin e metrajit shkurt e kemi në Garë, ndërsa programën Europiane e kemi në Panorama. Për arsye se janë filmat cilat garojnë për Oscar në vitin 2025, ashtu që do të me nderu edhe hapin tjetër. Pa tjetër. Ne jemi krejt në fund, po na bën media regjia, diçka që nuk e tham për një minutë të fundit. Ti ftojmë miqt? Hajde ftonim. Dvin, ti foda, të vizitojmë festivalin. Mendojmë se kemi bë një program fantastik edhe meriton vëmendje. Po, meriton pa tjetër vëmendjen tuaj. E jani, shion imagjinë e filmit edhe kënaqëm. Edhe na jep një komplimente, do me thënë, ekipit. Me fjalë të mira mbahet, që të kemi motiv, të kemi edicion të 14-15 apo jo. Çdo herë themi kjo e fundit, po. E fundit, edhe më e rëndësishmja. Po, edhe vjet e tha e sapçe, tha edhe si vjet edhe vitin arshëm nuk e mbaj, ama kështu shumë mirë. Prandaj them jepni fjalë të mira kolegëve, artistëve. Ne tjetrit me. Që të kemi të paktën një far motivi moral, se ti the paret nuk janë shumë të rëndësishme ndonjëherë. Apo jo. Kur e mendon kur e krahason me shëndetin jo. E po, është e vërtet kur krahasohet me shëndetin, por megjithatë pa parë asgjë nuk bëhet. Asnjë festival, asnjë punë e mirë, asnjë agim mos ke diçka në fund? Jo, unë mendoj se ka hapësirë këtu, do më thonë që të falemderojmë edhe Agencionin e Filmit Republikës së Maqedonisë së Veriut për mbështetjen, do më thonë, po, haruam. Cilët, do më thonë, po thoi sa është i pamundur realizimi këtë festivalit, tash. Gjithashtu kemi mbështetje si zakonisht edhe nga komunat e Tetovës mbas mundësive që ata kanë, kemi institucionin Pallati i Kulturës të Tetovës, cilët gjithmonë bashkëpunojnë dhe na jeri afër. Edhe risia e këtij viti është domethënë që për herë të parë kemi bashkëpunim edhe me Europe House në Tetovë. Po. Dhe gjithë përkrahje të tjerë, domethënë mos i përmendim gjithë me emra, jemi falëndërues se me vërtet pa mbështetje, pa përkrahje. Vullnetarët që janë paraqitur janë të shumë të rinj që janë bashkangjitur tashmë aty fodos, edhe urojmë të jenë sa më të shumtë edhe se sa që një ditë do plaket dhe agimi, kështu që do jenë të rritë që do ta vazhdojnë traditën. Apo s'plaken ju. Faleminderit. Faleminderit shumë për punën që bëni, për punën e palodhur, edhe uroj një ditë të merrni mirënjohjen e merituar dhe fjalët e merituara. Faleminderit edhe juve gjithmonë që kujdeseni dhe që na thrisni në emisione, domethënë për të promovuar këto aktivitete. Edhe do jemi patjetër. Patjetër. Në hapje ose në mbyllje, ta vendosim për vajzën. Se nuk do vihet dita që të na përzonë edhe nga shtëpia, se kemi të bërë. E po, një artist nuk është lehtë, ë? Ama kur janë në një shtëpi dy artistë është pak më lehtë. Kështu që patjetër. Faleminderit shumë.